Tenderoar professus të medjave, falemdhej që keni ardhur. Tema e konferencës sotme ka të bëjë me marrëveshjen e arritur në Bruksel me 14 shtator. Marrëveshja 14 shtatorit e prezentuar si arritje vjen pas një përvoje as pak të lavdërueshme për 5 vitet e shkuara. Në vitin 2019 u propagandua si një arritje jashtëzakonshme marrëveshja e quajtur Lëvizja e Lirë. Po që kuptim ka lëvizja si pas tyre e lirë, përsa kohë të duhet të fshehësh vendin nga vjen, apo shtetin të cilit i përket. Qeveritë e negociatave me Serbinë, gjithnjë nga kanë thënë se po bisedojmë me qëllim forcimin e shtetësisë e Kosovës. Por ne po jemi dëshmitarë që forcimi i shtetësisë për balë Serbisë po mbetet vetëm në deklaratat e Edita Tahirit, Thaçit, Mustafës, Esëfundi dhe Veselit. Për ta saktësuar edhe marrëveshjen e 14 shtator 2016, që në thelb nuk ndryshon nga ajo e 2 korrikut 2011, duhet t'i bëjmë me dije qytetarët e Kosovës se në radhë të parë targat provuese nuk po hiqen, siç thuhet për të dyja palët, sepse kanë qenë të zbatueshme vetëm nga pala e Serbisë për targa TRGS. E dyta, prapë kjo marrëveshje nuk është reciproke, sepse ky regjim i mbulesës së simboleve të Serbisë nuk vlen për serbët e Kosovës. E treta, pse duhet të vazhdohet edhe për 5 vite lëshimi i targave me shenjën KS? E katërta dhe shumë rëndësishme, në këtë marrëveshje nuk është arritur dakordimi që të mos ketë më targa të strukturave ilegale të Serbisë në Kosovë me inicialet e qyteteve të Kosovës si KM e tjerë, të cilat aplikohen kryesisht në veri të shtetit tonë. Aktualisht në Republikën e Kosovës janë 4 llojet të targave me të cilat qarkullohen, ato ligjore të RKS, pa të cilat ne si qytetar penalizohemi nga organet e ligjit. Pastaj janë ato KS nga koha e unmikut, janë probation dhe targat e strukturave ilegale të Serbisë. Këta që zhëdit e kanë ngojën plot institucionalizëm e shtetë, kanë prodhuar këtë situatë as pak të lakmushme për çfarë do lloj të shtetit. Nga ana tjetër, negociatat me Serbinë në çfarë do niveli duhet të ndalen. Tashmë është vërtetuar plotësisht se këto negociata kanë dëmtuar Kosovën dhe kanë ndihmuar edhe ende po ndihmojnë Serbinë për të ecur përpara në proceset integruese. Kjo ecje e Serbisë po bëhet në kuriz të Kosovës falë qeverisë pronto. Marrëveshja 14 shtatorit është e tërshme, si çdo marrëveshje tjetër që ka sjell qeveria pronte nga Brukseli për gjatë këtyre 5 viteve. Pare, duhet kemi të kujdesshëm me terminologjinë që përdorim, sepse ai objekt aty është një objekt pa leje ndërtimi dhe asesi nuk mund të quhet kish, sepse ekziston një procedurë e caktuar kur edhe mund të quhet kish, është një procedurë kanonizimit e tjere tjere. Pra, ai duhet të trajtohet në formën se si është, pra një objekt pa leje, për më tepër është simbol i apartheidit dhe gjenocidit të regjimit të Miloševićit, i cili e zgjon traumën kolektive të shqiptarve sa herë e shohin atë objekt. Aktualisht, komuna e Prishtinës e trajton ashtu siç edhe ka statusin objekt i ndërtuar ilegalisht. Luiza vetëvendosje shumë herë ka folur për çështën e bisedimit me Serbinë, dhe ne kemi thënë se nuk mund të ketë dialog pa parime, duke filluar nga pika e parë që do duhej ndryshuar qasja Serbisë krahasht Kosovës, e që kushti i parë do të ishte kërkim falje për të gjitha krimet e bëra gjatë luftës, dhe kjo do të nënkuptonte një distancim të qeverive aktuale në Serbi nga krimet e Miloševićit. Me vetë faktin që në asnjë moment për gjatë këtyre 17 viteve asnjë qeveri nuk e pa të rrugës që të kërkoj falje dhe të distancohet, kjo nuk kupton që heshtur azi vazhdojnë të njëtin projekt të Miloševićit, i cili ka qenë armi sot për shqiptarët. Dhe çështja tjetër sa i përket takimit që kemi pasur të organizuar nga Naim Rashiti, ka pas të bëj me gjetjen e konsenzusit për çështjen më urgjente që është demarkacioni, për të cilën ne jemi deklaruar shumë herë që jemi të gatshëm që ta zgjidhim çështjen e demarkacionit, po bazamenti se si i qasem me këtij problemi nuk mund të jetë në asnjë moment marrëveshja
aktuale e thashit. Pra duhet kthyer gjithçka në pikën 0, duhet shkarkohet komisioni aktual, duhet të mblidhen ekspertë të tjerë të cilët na kanë dhënë shumë argumente për gjatë gjithë kësaj kohe se si mund të zgjidhet, si do të ishte rruga drejt të zgjidhjes së kësaj marrëveshje. Dhe atëherë mund të flasim për një proces të ri. Kthimi në pikën 0 të marrëveshjes aktuale dhe fillimi i rifillimit një procesi të ri për demarkacion, natyrisht që ne kemi vullnet dhe gatishmëri që tunim bashkërisht të zgjidhim çështjen e demarkacionit. Dhe kjo duhet të jetë mësimi më i mirë për qeverinë dhe çdo qeveri tashmë, se për çështjet madhore duhet të kemi konsensus dhe të mos shkohet me këtë kokë forci duke munduar të shtynë çështje që janë në dam të vendit, vetëm duke llogaritur në numrin e votave që kanë brenda kuvendit, sepse kemi parë me një shtator që madje ka pasur edhe deputet të pozitës, të cilët nuk kanë qenë të gatshëm të votojnë marrëveshjen për demarkacionin, sepse kjo është një barë e madhe për cilin do deputet që nesër mund të mos jetë deputet, po që mund të futet në histori për një vepër shumë të rëndë që i ka shkaktuar vendit.